A A A A takohemi së bashku në emisionin në Fokus. Familja është pjesa më rëndësishme në jetës dhe Uh, epoka e globalizmit disa, uh, dhe më sjell disa gjëra të reja, domethënë tek uh, familja, na mëson me një mënyrë tjetër të jetuarit. Në në fakt tenton të, të na imponoj një mënyrë të ndryshme të jetuarit dhe uh, ne sot do të diskutojmë se ku qëndron familja në epokën e globalizmit, pra çfarë po i ndodh familjes në këtë epokë. Dhe për të diskutuar rreth të kësaj teme, un kam të ftuar në studio Hoxhën e nderuar Sabaudin Yashari. Mirë se erdhën në studio, Hoxh. Mirë se Uh, Hoxh, unë doja të ndalesha uh, pak tek uh, ndikimi që ka globalizmi tek familja. Uh, Bismillah, alhamdulillah, u salatu ve salam ala rasulillah. Filloj me emrin e Allahut, më shpresës më shpirt plotit. Paqja dhe bekimet Allah, e Allahut qofshin mbi profetin ton Muhammed alayhi salatu ve selam, familjen e tij, bashkëqësit e tij dhe gjithë të që e pasojnë dhe do ta pasojnë deri në ditën e gjykimit. Ës uh, pari duhet të theksojmë se uh, të gjithë fetë të gjithë, po thuj se gjithë ideologjit e gjithë njerëzija që kure ka si e zotin tokë, dhe rëndit e tona, madhe dhe rëndit e një kiametit bind akord për rëndësin e familjes. Ose do bind akord për rëndësin e familjin aspektin ideologjik parimor, ose janë të detirua që të bind akord për rëndësin e familjin aspektin praktik. Sepse jeta e vërteton me i fjalë, gjdo të dit që lind djelit dhe përrendon e vërteton rëndësin e familjes sepse nuk ka form më të plot, më të saktë, më të drejtë për shtimin e njerëzis në formën më të mirë, si që shkon razës njerëzore dhe humane, dhe nuk ka formë më të mirë për edukimin e razës njerëzore përvese në djebin familjarë. Qështja dytë e cila duhet potencuar, është se globalizmi është një koncept saj vjetër e dhe i ri, ose saj ri e dhe i vjetër. Pra bota, le temi njerëzia ka qenë globale, jo vetëm të ashtë në epokën moderne, le temi dytër shekujt e fundit, por globale ka qenë që në kohën kur raza njërzore filloj të shtohat, sepse kontakti ndër popit ka qenë i vazhdushë, ka qenë i vazhdushë mosë në përmjet interesave të ndryshme, interesa të rektare, ose interesa në temi geopolitike, ose interesa në temi, ose luftra, në përmjet edhe luftrave. Pra kontakti ka qenë i vazhdushëm dhe, dhe shkëmbimi, si me thani, i përvojave, i dijeve, i kulturave, i interesave ka qenë i vazhdushëm, pavarësish se në epokën, letemi, post moderne, moderne dhe post moderne, teknologjia ka bërë që globalizmi të përshpetoj uh, akomodet më të jepër. Sa kaq, që ase duhet të jetë objektive ndaj fenomenit të globalizmi, fenomen shumë real tashmë, uh, i pa diskutushëm, dhe kërë përmendim globalizmin, asë njësë duhet në shkërë përmendim dhe në aspekti vetëm pra s'do të na shkëndër me të barazimi absolut i globalizmit me të keqen. Jo, globalizmi ka edhe aspekte të veta pozitive, si thot Allahu më ndihmë kurrë vajalna kum shoba wa qabaila li ta'arufu dhe ju kemi bër popull dhe fisë që ju të njiheni me me njëri tjetrin. Si se vetë globalizëm vet vetë do thot ose nga pasojat, nëse do ta përkufizojmë globalizmin nëpërmjet efekteve, do thot me fjalë shkëmbimi i përvojave dhe dhe interesave, pavarësisht pastaj se këtu dalim tek një aspekt tjetër se Nëse do të kemi të bëjmë një monitorim të drejtë të fenomenit globalizmit, i bie gjithë popujt të jenë të përfituar, por nëse do të kemi të bëjmë një spekulim të globalizmit dhe manipulim të ti, i bie që në përgjithësi të fituar të jenë vetëm popujt e popujt e fort dhe shtetet e me, me supremacit dhe shtet, shtetet të, superiore. Që të imponohen një formë. Atëherë, po të vim ne të këtema jonë, duke pas për asyshë konceptën e globalizmit që e përmenë në pak mësiver, atëherë edhe familia do apo s'do, duke qenë në atë pozitë që i ka dhënë Zoti dhe që e ka pranuar si më tha njerëzia, natyrisht do të jetë do të jetë ndikuar pozitivisht ose negativisht. Dhe këtu me fjalë kemi të bëjmë le të themi fare nga dy aspekte. Aspekti i parë se çka ofron globalizmi për njerëzin, rrjedhimisht edhe për familjen, duke pasur parasysh se është le të themi qeliz e shoqërisë njerëzore, dhe e dyta se sa e fortë është kjo qelizë për të marrë nga ajo që ka ofron globalizmi pozitive dhe për të heqë negative, si puna e trupit. Globalizmi është si puna e ushqimi që hynë trup. Dhe kjo ushqimi e që futën trup, shpërndahet në mënyrë të barabartë të gjitha që lizat e trupit. Nëse ushqimi është pozitiv, atër e e trupit, që këtu me i fjalë simbolizojnë familjen, do të jenë me i fjallë të përfituara pozitivisht. Nëse ushqimi është negativ, është helmusë, është i prishur, atër që lizat e trupit me i fjatë do të majnë anë negative. Sa do të afta me qenë, me i fjatë të përthiti aspektin pozitiv. Por në kraun tjeder, kraun tjeder, nëse kemi të bëjmë i sistemi imunitar, pra me që lizat të shëndosha edhe të forta, të cilat kanë aftësi procesuse në kohë, dhe ashtu si shduhet, për të marë, si me tanë, aspektin pozitiv ka kjo shqim, pa marë shqisë mund tjeti helmuar dhe i prishur, edhe për të pas imunitet këto që liza, për të rezistu helmit të këti ushqimi që vjen, atëherës, si me thanë, prap imuniteti mund të dëmtohet, ose mund të dopsohet, mund të vuaj, por prapë si me thanë, do do rezistoj. Pra, varet nga kjo dhe dhe nga kjo. Vim të akoma dhe më konkretisht. Në aktualitetin ton, uh, globalizmi me familje është në ndërveprim. është në ndërveprim, sepse ashtu si që kemi fenomene negative të globalizmit, ashtu kemi edhe për aty në njërzve, popujve, që i besojnë fort familjes. Ashtu si që në mënyllet spontane, pa dashit pra spontane globalizmi do apostohet në dikon negativisht familjen, ashtu ke shumë njërës dhe popu dhe komunitete që i besojnë fort familje dhe investojnë të gajo. Pra, këtu kemi të bëjmë i dialektik, ose kemi të bëjmë i përbalje. Përbalja me sërlerës familjes edhe me një fjalë asaj që ka ofronë globalizmi. Ta që i kurvim në aktualitetin ton, ajo që ka na vjene në primit globalizmit, pies e globalizmit, se e vetëm këto ofronë globalizm, globalizmi ofronë shumë gjyra tjera, është edhe një loj letemi tendence, një lojtë tendence e njerëzis, pra duku undikua nga globalizmi, për ta trajtuar familjen si diçka, le temi, e pak të që më të të si diçka dytësore, si diçka që është më të e për barë dhe përgjeqësi, se sa me i fja kënesi, ndërë, edhe si diçka natyshme. Pra, kemi tendenca për ta trajtuar familjen si diçka jo natyrore, por si diçka të mbartur për gjithësi, jo diçka të brendshme, por diçka të jashtme, jo diçka me i fjalë të kultivuar më një spontanet në por diçka të trashguar, bukur dhe një nga fenomenit e globalizmit, kush është, është qëllirimi nga gjithë shka që është e trashguar. Pra përshëmë, në gjenë brenda globalizmit, fenomenit kujtë e goditje së traditave dhe të zakonave. Se, se bashkë me globalizmin, globalizmin vetë vetë është qfarë, një sër vlerash dhe një sër letemi, letemi përvojash dhe një sër uh, letemi paketat të ndryshme, si me thanë, vlerore ose antivlerore. Pjesë e kësa kush është, është le të themi konceptimi liberal ose neoliberal me fjali i gjërave dhe qasë e neoliberale ndaj vlerave të ndryshme. E ti dhe shtetën të familjes, sot dhe gjim tendenca të theksuara për të trajtu familjes i diska të, të mbartur. Për është një tradit, një zakon me i që ne nuk jemi të domës të detyruar që të mbartim edhe ne bugur. Uh, brenda globalizmi kemi edhe qasën e uh, le letemi e diskutimit, madhe diskutimit këshu të egr dhe intensiv, se me thanë, uh, madhe me një lëj represioni, ndaj letemi vlerave të cilat janë konsideruar nga një absolute, bukur si është uh, siç është çështja e familjes. Pra, çështja e familjes diçka absolute. Asq kush nuk ka vonë diskutim për përjashto me i fjal postmodernizmin. E ka vonë diskutim çështën e familjes. Duhet apo nuk duhet? Bukur të gjeje edhe tek politikan, tek opinionist, të uh, tjerë me radhë, ë, që trajtojnë me fjalë çështjen e familjes, diçka bar diçka të prapambetur, e konsiderojnë diçka që pra e marrin guximin edhe e fyn, pra e shohin veten të përparuar nëse heqin dorë, pra e masin përparimin dhe prapambetën shumë aspekte, me mënyrë se si qasja un e Unë jam më të shlirët nga familja, pra ndërtoj marrëdhënie sa ku ta ketë çefi, atëherë un jam përparimtar. Jam i martuar dhe kam f, kam fëmijë do të thotë që un jam Jam, jam i prapa mbetur. Kjo, kjo ka qenë ditë shka dhe në Shqipri në periodës komuniste. Në qështë do të ndalemi të Shqipri e këse periodhe, mund të themi se uh, barazia midis burit uh, dhe gruas që imponohen në këtë periodhë uh, doli kunder disa vlerat familjes. Pra, u uh, të cilsua si familja si ditë shkade, do më thënë, uh, që i përkiste traditës, Pra, e uh, që ishte tradicionale, e që ishte trasheguar, pra, duhet të shmeti ishte njëri u i ri. Dhe në fakt, shqiptarët e kam provuar paka shumë të. Por, sot është mesaj botëror, barazia me zburit dhe kruas. Dhe kjo është një mesaj që nga vjen nga globalizmi. Qëfar ndryshon kjo në ekuilibrat e familjes? E para gjë, barazia me zburit dhe kruas, për ne, si me thanë, nuk duhet të trajtu. Pra, është një vlerë. Barazia me zburit dhe kruas është një vlerë, është vlerë shumë e mandër sepse dhe fetë hynore, pra kryesisht islami, ka arë me barazin me zburit e gruas, barazin me zburit dhe gruas në mision, barazin në originin e kryimit, barazin le temi uh, në të drejta dhe detyrimen në parim, për e ashtot disa drejta dhe detyrimi që kanë belidhe me fizionomin, me fede fiziologin e e gruaz e me natyren e sajt, edhe të burit gjithashtu, si me dhanë. Pra qështë e barazis është vlerë shumë e madhe. Barazia ka bëritë me ekwilibrin, i cilë eksiston në natyre, eksiston në qenë dhe tokë, eksiston në brenda njëri jutë, por se të kratësën njërzore, jeshtë lënë me i fjalë, jeshtë lënë, lënë njëri jutë që, që ta avendosi. Problemi është kur në përmjet le temi parimit të barazis, kërko që të spekulohet. Pra ne islami fëton për një trajtim të drejt, një mardajnë të drejt me zbuj dhe gruas, edhe dhe një përpjekje, si me thamë, ose si një por nuk është për një ftesë të barazimit absolut 100% sepse nuk mund të ketë, sepse as nam burri dhe gruaja nuk janë të barabart, le të themi uh, në gjininën e tyre nuk janë të njëjtë dhe rolin uh, Islami e shef mes burrit dhe gruaja e shef rol për plotësues. Burri dhe gruaja janë plotësues të njënitete. Foth Allahu mundëshun Kur'an, hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Ato e mbuloje për ju dhe ju jeni mbuloje për për to. Pra me fjalë kurse në aktualitetin ton do gjejmë në shumë raste kur në hijen e barazisë a fatikisht koncepti i barazis ose ftesa e barazis nuk është gjë tjetër më vetë përveç se një kovert e bukur që brenda mban me i fjal në jetë të këqija, synime negative, të cilat kërkojnë ta çlirojnë gruan, si më thon, nga vlerat e saj, nga qenurit një zonjë e nderuar dhe e respektuar, një zonjë të cilës i kërkohet ashtu dhe burit, ha, ashtu edhe burrit, kuptohet. ë pra le të themi rujtja e nderit, rujtja e personalitetit, rrujtja e vlerës, rrujtja e moralit, rrujtja e seriozitetit, bukur, dhe në aktualitetin do në të gjemë që kjo që e barazis, është Parazia, në thamë pak mësibër, është një vlerë shumë e madhe, ju nore, por në aktualitetin tonë përdojë si një kovert, një makjaj shumë i bugur, por që brenda me i fel, kjo një makjaj shka mbuluar një lëkur letemi të prishur dhe të infektuar. Nga të nga gjithë këto ftesa, të cilën vetë vetë e dashi apo pa dashi, përfundimin e kanë e, e gruas. Që në fund, synohet si me thënë edhe komercializimi i gruas. Burë në shumë rrasë do gjesh gruan të përdojë si manikin, a, si me thënë si mjetë komercial, si mjetë trektije, dhe dashi pa dashi del gruja rrëdimisht edhe buri nga roli që kanë që është përplocimi njën i tjetërit, për të kryuar pastaj një djep të volitëshëm, për të rritë si me thënë brezatri, me vlera si me thënë përshtachme, që rrasë njërzore, jo vetëm të vazhdojnë faqit dhejot, por një kohë si shë më njëriju të ngritet në gradët më të larta të humanitetit ti dhe të vlerëve ti edhe të rolit ti që i ka dhënë Allah më në tokë dhe i ka besuar njërzia. Orgjë, ajo që ndodhë të, të, të në mardhenit martesore është edhe mardhenit jash martesore në ditë të sotme. E, duket se si në ditë të sotme janë legalizuar, mund të themi, në thojnë za mardhenit jash duket si ditë qka normale mardhenit jash martesore dhe qësë të të shikëm pak në, në përëndim ndoshta nuk edhe përbën problem. Apo dhe liria mediatike në transmitimin e programeve që imponojnë gjërat të tila, ose që e trajtojnë si ditë shka normale, ditë shka të tjilë, pra largimin nga familia, një mardhenja është e gruas me një me një burë apo burit me një grua tjetër. Qëfar që që në s'jelë kjo? Atërë, rrath parë duhet qëkëm në selbë të problemit. Ky problem është pasoj. Pasoj letemi që vjen si letemi, eh, pasoj të konceptuarit dhe pasoj edhe të dvepruarit, po të dyja janë një në mas tjetërës. Njëri ju sillet me diçka në bas të mënyrës se si e koncepton. Sa më drejt e koncepton diçka, aqë më drejt do të sillet me të. Sa më shtremi me të koncepton, aqë më shtremi me të sillet me të. Në aktualitetin tonë, këto sillje, pra tendenca njëri ju të për të pasë mardënje jashtë martesore dhe për të i trajtuarë, për të trajtuar si diçka normale, për më tepër duke i inkuadruar brenda lirive personale, duke i bërë pjesë të kuadrit të lirive dhe të Brazilit, unë jam i lirë të kem marrëdhënie me këto dohet të emrat, por shumë një nga fenomenet e rrezikshme sot është çështja e bashkëtesës, e cila po përdoret si alternativë për zëvendësu familjen. Po ta shohim në sens, si pasojë kujt është kjo, është si pasojë të të familjes si barr, si të lash, si le temi, si një karoceri e cila ta vështishtëson jetën. Kjo o në vetë vetë, vjenë si pasoj e kujtë, si pasoj asaj se njeriu nuk e shef vetën një qenje me rolin dhe një. Pra e ka shkëput vetën e ti nga zoti dhe nga roli që i ka dhe në allohu ma shumë njeri ju të tokë. Mi për po, duke e shkëput vetën nga zoti dhe roli që i ka dhe në duke e shkëput vetën nga shpërblimin në botën tjetër, njeriu ka tendenca pas e ti analizoj gjëra dhe ti vlerësoj materialisht. Bur, edhe do ti vlerësoj gjëra në bast kujtë, parimit të dobis, të të, të materiale, edhe këshu pasaj e këtë le standartë i zbaton e këtë familja. Gruja, mua me i fjallë, nuk më bënë gjë tjetër, si pas ti këndë vështrimi, për përveç se qëfarë, më karkor jetë në tim me telashe, me barë financiare dhe fiskale më të lartë, uh, duhet me siguru uh, shtëpi, duhet me siguru banes, fmit pas duhet me i rritë, pra është, aje shikonë, Pra me si një presion. Si një presion me i fel, pëse, si pasoj kujtë vjen, se pësa e nuk e lidh me i fel me Zotin. Po ta lidh me i fel familje, më radhën bashkërëtore, fëmijet me Zotin, qavlire ka familja në të këzoti, qavlire ka edukimi i fëmijet të këzoti, që fëmija me i fel është zbukurimi i kësa jetë, një kohës si ishtë është burim se vapi dhe knajsis të Zotin me i fel në botës tjeder. Dhe po ta analizoj që është familjes, të gruas në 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 dhe ti ke sadeka dhe ditën e kiametit fëmijët edukuar do të dalin para Zotit dhe do të dëshmojnë për ty me një fjalë tek Zoti i gjithësisë. Po ta shikojnë në hijen e kësaj do ta kuptojë që familja jo vetëm që nuk është bar, por është një nder shumë i madh. Është një nder shumë i madh. Kurse ku është kput veten nga kjo lloj analize, natyrisht unë është i destinuar ta shikoj gruan, bashortën, familjen as i bar edhe si le të themi përgjegjësi edhe si vujtje. Mirë po, njeriu ka instinkte. Bukur. Ky lloj instinkti ja nuk ekziston me fjalë, se më thënë, në kuadrin fetar, nuk ka vlerësim, absolutisht po. Mademadik instikti, shfryrja instikteve, realizimi instikteve seksuale, konsiderohet në halal, konsiderohet me fja burim se vapit, si pas profetë Alisa të sëram, pra të kalohu më në I tha profetë Alisa të sëram, edhe më rdojë, tu e intime kjeni sa dhe ka. I tha në profetë, më futëvojnë, është një shfryrje instiktuale. Tha nëse të të kryrinit haram, nëse do të të haram, atër kishë gjynaf, po, thamë, atër nëse do të të bënit halal këtë gjë, atër kjo, Të halat, do ta kryeni në hallat, do të keni do të keni sevape. Pra me fe Islami vjen duke e lidhur njeriu me Zotin, e inkuadron me fe gjithë vetëtarin njerëzore në kuadër e kujt të qenit njëri me mision në faqe të Deut sa kaq, edhe familja e shefnën hije në, në këtë misioni dhe e shef burim sevapi dhe shpërblimin. Kraun tjetër, kur njeriu e shkput vetën nga Zoti dhe misioni që i ka dhënë Allahu më ndoshim njeriu, Zoti i gjithësisë njeriu, e shef me çështën e instiktit, diçka që duhet shfrytëzuar. Mirë, po, a i e shef pjesën të të barë, atë e sënduet i hiki kësaj barë. Shfrirja instikteve është normale të realizohet ku? Në kurorë. Ligjore, morale, hynore. Mirë po, kur ti e shkëput vetë nga kjo, instikti është prapë, ku duhet të shfrirjohet ashi? Jo në nëhije në kuadri që më grakon me përgjithësi, po në nëhije në kuadrit të kujtë, instiktual vetëm. Sa ka që mi fjallë, do të shfrirjohet ku të mu, ku të më me i fjallë për, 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 për mirë. Edhe kështu me i fjallë njëri kërkon të zëvëndsoj kë. A përshënë qashtë, letemi, bashkëtesa sot. Është një le një prezantim ose një reflektim monstruoz i kujt i instiktuales me tendencën e natyrshëm të njeriu për të krijuar familje dhe për të plotësuar me, me gjinin tjetër. Mirë, po shihet tash, po shkojmë ke bashkëtesa, kemi më realizim instiktual, njëkohësisht për me përplotësim gjinin tjetër, po jo në kuadër të ligjores dhe të pasojave që ka kjo ligjore që janë shumë të hija, në kuadër të kujt? të instiktualet materiale. Në rrimë bashkë një tjetër, unë kam nevoj për ti, ti ke nevoj për mu, për që aspekt, për të realizu instiktet, një kosisht për shiu një një tjetër më aspektin emocional. Në momenti që ne e kemi konsumu këtë gjë, ndamë nga një një tjetër. Pasoja ku shë është? Pasoja e para me i fej vëndët vetë, vetë personi pasojën. Vetë personi e vëndë është mase. Sepse dan nga dalë duke konsumuar vetën e ti në shikon që karvani i ti dhe këllokomotiva e ti e tendencës brendshë për të kryu një familje stabile i ka hikë dhe kështu kalon në denigrim. mirë po duke kaluar individin në denigrim, kush kalon në denigrim? Kalon në denigrim në shëqëria. Mirë po, akoma dhe më keqë kalon në denigrim, denigrim kush edhe brezi i ri, sepse e mërë si, si modelet. Pra ndaj të, të të shofish në shumë rase, në shumë rase, në gjitha rase, në shumë rase, brezi në ri tenton të mbarë një shkollë, kjo një lidhje me gjinin tjetër, buë të jetojnë bashkë, fitojnë një rogë, maksimum i shkonë dhe krye 5-6 vjetëve, ndahemi, kryojmë lidhje treja. Kjo është kontrata ditë sot. Edhe kalon një riu në këvet konsumim, dhe resa shkallë pas taj në Zotën në rëvj, në në gradim dhe këshu pas taj edhe jetë a familjarë bëhet pashije, mi po pasojot i ka shumë të randa tek rasa njerëzore. Hërgjë, uh, uh, tek abortit do të dojtë ndarjesha uh, të konsideruarit uh, numërit fëmive, si ti qka uh, që në fakt i përket të shkuarës, i përket uh, një riu tradicional, dhe nuk i përket të njeriu në këtë epokë postmoderne që ne jetojmë. Ë sot nuk është në mod, në fakt të kesh shumë fëmijë. Ë kjo kjo duket dhe vazhdohet me abortet. momentin që ti ke shumë fëmijë, dhe fillosh të abortosh fëmijën, ose në momentin që ti nuk e ke një gjendje të mirë ekonomike dhe do të abortosh fëmijën, sepse e shef si të pamundur që ta mbash fëmin në një gjendje jo të mirë ekonomike, apo nëse nuk ke mbaruar studimet apo nëse nuk nuk e gjetur një punë shumë të mirë apo sa nuk ke krijuar kushtet optimale ose kushtet shumë të mira për të për të rritur një fëmijë 2 ose 3, atëherë ti mjaftohesh vetëm me një dhe gjithë të tjerë, domethënë, kjo dhe aborti është bërë si diçka normale në ditët e sotme. Mm. Shikoni, aborti më pas do të pas po të bëjmë një çasje, po s'është momenti më ta bësh për një çasje të plot, adekuate, me i fat nga gjithë skajet do gjejmë që edhe në këndvështrimin fetar ka disa raste të domosdoshme kur është i lejuar, edhe do më zëshmëria këtu arinë vetëm kur jeta e embryonit është letemi uh, pravën e rezik jetën e vetë në nënës. Këtu këtu e është një rasit e qanë, por është e nevojshme të përmendim, me fja, pa, sepse qasja e fes, nda gjërëve është qasja e plot dhe e shef nga gjitha këndë, është një përëndryshë në bazë në regjim pare mirë se aborti është një nga haramet më të mdajet, sepse ka të, të bëjmë jetën, njërëzot duke pasë për asyqë se që në letemi fazët e parët e embryonit në e nënës, embryonit me i felë është ka marë formë njërzore, Mande dhe shikojmë i fem materiale të ndryshme që në ditet e para embryonit tashmë është formuar me kam dhe edhe me dure, edhe me të vërtet konsiderohet një krim jashtëdakonisht i math. Ta shi, po të vim në këtu, edhe këtu me i fel, kjo është pasoj, dhe me edhe kjo fenomen, ose kjo, dhe mi produkt, vjen si pasoj kujt, i mënyrën se si njëri e shë vetën dhe mënyrën se si e matë jetën e vetë dhe e vlerësoni jetën e jetën vetë. Momentin kër njëri u, momentin kër njëri letemi e shë vetën thjesë një qënjë qështje një qenje materiale, që jeton vetëm në kufit kohor, të cilat i përcakton lindje e djelit, dhe përëndimi i djelit, apo i përcakton ardhen këtë dynja dhe vdekja, ku e shë vetëm brenda këtë të në kësuazave kohore, atërës natyrshme e ka tendenza të vazhdushme të shikoj jetën e vetë të avlesoj materialisht. Burë, përshemë u fmin, ardhen apo mos ardhen, dynja e matë me qfarë, e kam shpinë në ngusht apo e kam gjërë, e kam rogën e madha apo e kam dëvogët. Uh, jam takat, s'jam takat. Kam, kam kohë dhe kam nerva me umara, po s'kam nerva me umara. Gjithë shka e matë me kë, me standartin e dobis materialit vetë. Qa tham pak mësibër, në momentin ku njëri u e shkëput vetë nga zoti, dhe nga vlerat hynore që ka zbrita loma, dhe standartet hynore, a i me fjatë do t'i vlerësoj gjërat me kë, me vetën, standartin me të cini në është, aspektin material, është aspekti pragmatik, është aspekti i, i dobi. Sakash, sa kash, për dhe sa fmin e shef si bar, a do të trajtoj atë me fja do të trajtoj si me thonë, si di shka materiale, në kuadrë në suaz të drejtave materiale të vetët, duat të kem, nuk duat të kem. Kurse kur gjithka robi e lidhë me Zotin, edhe e mbrion që është në bargun e nënës, a i vërte poritë në bargun e nënës, për është hynore që duhet të respektu. Sa kaq nuk është thjesht në të drejtën absolute të njeriu ta mbajt mos e mbaj, por atë duhet ta gjykojmë me drejtën e kujt, me drejtën hyjnore, ta mbaj ose mos e mbaj. Bukur pra, e thotë Allahu më nushëm, mos i vris një fmi është zoti që ju furnizon ju dhe ata. Të Wala Wa la ta këtulu e wa la dhe kumin imlak, na hë nërzuku hum wa i jaku. Dhe mos i vris një fmi nga frika fukra lëgut, se se jemi ne që ju furnizojmë ju dhe ata. Apo ata dhe, dhe ju pra Allahu më nushëm, se ma këtu e 1500 vjetë, Allahu më nushëm e kuron këtë problemi. Cilë është cilë është arsuje kryesore që sot e abordit? Arsuje më të realit. Shpje ose rrogat e pakta. Rrogat e e kufizuar. Thot zoti gjithsis, a e fmi kur del në bot, del me rriskun e vet, del me furnizimin në Qa i e vet. Ça thot Ibn Qayyim al-Jauzi zoti më, më shëroft. Thot sa më shumë rritet njeriu, aq më shumë i shtohet rrisku. Thot sa është në barkun e nanës ka vetëm një kanal furnizimi që është gypi. Kur del në dynjë ai bën dy burime ushqimi. Kur fillon me i fjal ecën i bën katër. Dy prej çumshit, dy prej kafshës edhe dy prej bimëve. Prej bimëve me janë drithat dhe frutat, prej kapqo është qumshti dhe dhe mishë. Pra njeri ju për drejtë sa eksiston faqenë dhe riskën e ja ka garantu Allah Umanushëm, Zotë i gjithësisë. Normalisht njeri ju duhet mundohet. Pra me i fjallë, këtu Allah Umanushëm ja ka heqë njeri ju të frikën e riskët. Mi po, nga vjen kështë standartë, vjen për Zotë i gjithësisë, Thotë Allah Umanushëm, e shëjtanu ja idu kumë l kumë bil-fahqa. Allah Umanushëm, thotë, shëjtani malkuar, ju premton fukaralëkun dhe sa ka shikoni, ju urdron që të bëni veprat poshtra pjesë e veprave të poshtra të liga kush është vrasja e fëmis për shkak të fokrallokut. Shive? Si ka lidhë zotë gjithësisë, shejtani sot ju nxit, ju të cit dhe ju frikson me çfarë? Me kush fokrallok? Sa kaq i urdhëron që të bëni poshtërsira. Wallahu ya'idukum ja maghfirate min huwa fadla. Ndërkohë që Allahu mundosh prej ti ju premton falje dhe çfarë? Dhe furnizim të bollshëm. E thot profeti Alisa, kush gjihet mëngjes? Se një nga problemet kryesore të kush është frika nga e ardhmja. Për shembull, kur njeriu e bën abordin, nuk e bën për shkak të tashmes ose ëh, hm? e bën për shkak kujt, të nesërmës. Se për shembull doktori thotë që embrioni është për smari. Po mi pse e nxjerr pse e vret ka frikë nga nesërmja. Çfarë thotë profeti Alaihi Sallallahu Alaihi Wasallam? Kush gjet ngjes dhe ka furnizimin e ditës. Është i qetë tek familja e tij, i sigurt, bukur dhe i shëndetshëm në trupin e tij, ka furnizimin e ditës së tij, është gdim bret do të thotë që Islami të fton çfarë, vlerëson këtë sot mund, ti e ke, ta ka dhënë Zoti. Dhe puno për të nesërmën, por edhe për të nesërmën puno duke qenë i sigurt se Allah Allahu të ta ka rënë. Pra ti nuk je jo, i vetëm. Jo, ti je shoqi i artmës. Nuk je, nuk, jo ti je shoqi i artmës, por puno për në një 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 kujt, të artmën nën hijen e kujt, e shpresës tek Zoti dhe tek ndihma e tij. Pra Zoti gjithsesi ta ka heq frikën nga fukaralloku. Por derisa Zoti ka shkruar që njeriu të vinë faqe deut, pa ti të rriskun e ka, e ka furnizuar. Pra janë dy kanë vështrime, kanë vështrimi i parë. Është kanë vështrimi hyjnor, unë e shoh vetëm dhe të jemi kryes e Zotit, kam një mision, sa ka që edhe atë që gjeneron prej me që është derivati imi, që është fëmija im, të tjilë do të shofë. Si që shofë vetë në të kryes të Zotit, që gjaku im është i shendë, nderi im është i shendë, pasurije me personaliteti im, digniteti im, media im është i shendë, sa ka që edhe këtë që është mbark të nënës, do të shofë të tjilë. E dyta, ashtu si që unë nuk kam frik nga fukra sepse i besoj risku të Zotit, të një të një të, një të reflektoj e të këfëmija im, do të kultivoj e të këfëmija im. Kemi ka nështrimin tjetër, i cilë ka është kanë dhe totalisht materialist, që e shkëput njëri unë nga Zoti dhe gjithë shka natyrshëm, pasaj gjithë shka do të amas me qëfar me standartin material. është të dovish me materialisht, apo jo? Ma kufizon risë kontime, apo jo? Ingushton qefet e mija, apo jo? Mërgjë? Dhe kështu njëri u pa kuptu këthejet në individualist, ekstrem egoist, dhe gjithë shka e matë me të vetën dhe pa kuptu edhe fëmin me i fele matë me me vetën e natyrshëm, si me thanë, edhe unon shëntrin e gjakut ti, pasuris ti, të artë mes ti, me fja dhe të eksistencës ti. Hoqë, kjo është e një shpjegim shumë i bukur dhe ne po iftojnë njërzit të reflektojnë, në tërkoj që do të kemi një pauzë dhe të kemi përserin një pjesën e dytë për të vazhdojrë pësajnë. Ndërëmish Ndërë do të kemi një pauzë dhe të kemi një pjesën e dytë që ndronë në mene kemi ndë për të foljurë. Ndërë mi që jemi këthyrë në emision, jemi këthyrë në pjesën e dytë të emisionit në fokus, jemi duke folur për familjen në epokën e globalizmit. Oja në pjesën e parë shpjegoj disa koncepte shumë të rëndësishme, që duhet kuptojmë për mënyrën se si ne deshovim familjen, këndvështrimi që duhet kemi për familjen, kundër nga këndvështrimi që në ofrohet në ditë të sotme, që është një këndvështrim material. Ne duhet ndalemi gjithmonë të këvinorja. Kjo është shumë e rëndësishme për muslimanët, por duhet të jetë e rëndësishme edhe për gjithë njerëzit e tjerë që të kenë një jetë sa më të lumtur dhe një familje sa më të shëndetshme në ditët tona. Ëh uh, atëherë hoxh uh, largimi të rinjve fakt nga përgjësia për krijimin e familjeve ishte një pikë të cilën ne e përmendëm pak në pjesën e parë. Por ë uh, tashmë pse ndodh ë uh, ky është bërë një standard në largimin e rinjve nga përgjësia, krimi i marrëdhënieve të shpejta, të cilat nuk kanë ndonjë kosto të madhe dhe të cilat nuk i imponojnë në një impenjim të math njëri jutë. Uh, si që thamë edhe pak më sipër, uh, ashtë tyja e parë është kanë të si e shef njëri ju, në vetën e ti dhe të artëmen e ti. Dhe ne këtë e zauruan dhe rediku, pak më sipër. E dyta që është, letemi, efekt i drejtë për drejtë shpirtëror, apo letemi i brendshëm emocional, është frika që mbjellë stili i jetesës, stili bashkohori jetesës, të kryesisht të kiriju. Shemur, po të majmë në aktualitetin tonë. Shpeshe do të gjemë të këtërit, uh, jeta është e shtrejnët, shpijat janë të shtrejnëta, jetesa është e vështirë, uh, punë nuk ka, rogat janë të vogla, e tjerë më radhë. Sa ka që shumë të ri, uh, këtë kemi dy kategori të rishë, të ri me i fja që ka ndërtu lidhje me Zotin, lidhe me fen, edhe si besim edhe si praktik, uh, dhe kemi të ri me i fja që nuk e ka ndërtu këtë lej mardhënje. I lutëm i zotët që gjithë të i uzojt të, uzoj të, të kajo që është me mire. Të kategorive e parë, këtë lej fenomenin e shofëm dhe të kategorija e parë, të kategorija e të rive, që tashmë më ka ndërtu lidhe me zotin. Uh, Jënë jo gjitha rase, dhe unë mendoj se është uh, përqindja ma e pakte dhe ma e shumë ta. Uh, dhe ajo që vrem këtu, nuk vrem në përgjithsi, nuk vrem, uh, le temi, uh, rënjët të këfenomeni i parë, rënjët të bashkëtesa apo të lidhjet e shpeta me i fjalë jashtë martesore, por kemi një tendencë për të vonuar për të vonuar me fjalë ndërtimin e kurorës martesore ose ndërtimin e familjes. Pam kemi tendencë për të, për shkakun kur e pyet ndaj tri, pse smartohesh? Në ajtri, pësë smartosh, familje, hoxh është herët hala. Po deri kur është herët? do djesh, po ta marrë fakultetin, po edhe masterin. Por e, ja, po duhet me punon ja 4-5 vjet se ndërtoj familje, të shtëpi etj. Pa pa kuptu, pa kuptu. Bie pre e kujt, e standartit materialist. Pra unë e ndërtoj familjen, kur të kemë një, dy, tre, katër për shkacjeve materialin. Ndërko, ndërko, që profeti Alejsatu Sëram në thot, ja ma ashera shëbab, me njështë të tamin, ta ku bëhet e felet e zëvoqë. O ju tri, kush ka mundësi, kush ka mundësi, të ketë me i fjalë, uh, le të temi, paguaj mehrin, dhe e nusës, pra të ketë disa element bazik material, uh, bazik material, atër e s'le të martohet, ë uh, le të martohet sepse kjo çfarë është monitorimi më i mirë i kujt i epsheve ë uh, instinkteve kush a ke, nuk ka mundësi kuptohet kjo që themi uh, kjo ky ky a dis keq kuptohet në më thënë në çfarë ne themi kush okay, e ka mundsinë dhe në fakt ai të shohë do vinë do të shpjegoj do vi e kisha ndërmend ta shpjegoj ë uh, kush nuk ka mundësi të kthehet agjërimit pra jep islami alternativë që ta të ketë mundësi me i monitoruar me fjalë ato emocionet e veta se ë kushte kur vjen kur vjen vje puna ke kë, kë, kë aspekti i mundësisë. Kush ç'është mundësia? Mundësia materiale, cila është, si më thënë. Mos është vila? Apartamenti që është 50 metra? Sa thotë profe? El ba'e, dhe kanë dhënë komente dietare, komenti më i drejtë për drejtë i baz është sigurimi i mehrit të gruas ose është ai shenja e martesës. Në aktualitetin ton ka dashur Allahu mënduesh që shenja e martesës që quhet që mehri, apo mund ta quajmë metaforikisht, edhe dhurata që buri jep gruas, por nuk është dhuratë, sepse ajo është e detyrueshme, si më thën. Ktu në aktualitetin tonë nuk është e shtrenjtë. Edhe kjo duhet ruhet, është një vlerë që duhet ruhet në aktualitetin tonë. Sa më të shtrenjta të jenë me një fjalë shenjat martësore, aq më të pabereqeshme janë martesat. Dhe sa më të lehta dhe të kollajta të jenë, aq më të bereqeshme se ka përqësuar pejgamberi Alayhis salam. Një nga shenjat e bereqetit të një martese është kur merri ose shenja materiale që buri jep gruas është e lehtë, nuk është e vështirë. Dhe me thanë, në momentin kër i riu, ka mundësi të jetoj, qofte edhe me qera, qofte edhe me qera, dhe ka mundësi të sigurojë, si me thanë, të bazike tjetesës, dhe bindë akort qifti me një i tjetin, për këtë le standarti, dhe duhet bindë, fatikisht, kjo është që kërkohet sot, le ta bëjnë këtë akt, se martesa ka brej qëtë, profeti Alisa të sënëm që thotë, Allah më në që ja ka bërë dhe tyrë vetës vetë, ja ka bërë Allah dhe tyrë vetës vetë, me ndihmu tre persona, atë që ka dalë në mbrojtje të fesë dhe të vatanit, muxhahidin, ai që ka dalë në kërkim të dijes, edhe ai person që do më, më martu për të trụjë nderin e tij dhe për të krijuar familjen. Këto ne edhe është e vërtetuar kuçi është fut martesës me këtë njerëz, pasi ka kërkuar njeriuën e duhur që plotson standardet e duhura hyjnore dhe humane. Bukur, atëherë me një fjalë e ka marrë kët hap Allahu më shumë urgjent prandaj që ka, ka siguruar. Ne kemi prova sa duhet, kemi tri me një fjalë Bukur, uh, që e ka nisi dhe në tyre me tyre atë më elementare, edhe në tyre martesore dhe familjarë. I ka begatu Allah o mandush. Pra fja, ne ime i fërë, ne asë një moment së duhet me e shkëput jetën tonë, veçrarisht hapat më serios një që është martesa nga Zotë i gjithësiz nga premtimi ti. Dhe kjo është e veçanta e fez dhe islamit. Jashtë islamit njëriju, të gjitha përgjithësit që abonë, dhe ko që e më përgjithësit më dha, i mbartë bi vetë. Dhe sa kaq fillon duke i selektu dhe i seleksionu. Kto jo, kto jo, kto jo, kto jo, kto jo, kto jo. jo. Për shembull, martesa është përgjithësi e bardh absolutisht që është. Përgjithësi e madhe. Bukur, me po kur ti evo, balë balë, e vë ball për ball në mënyrë horizontale duket shumë e madhe. Pastaj fillon duke e krasit. Edhe më po kjo është një pemë shumë e bukur, është shumë fridance. Dhe ti do të marr vetëm atë kërcilin që të intereson ti. Dhe gjithë ato degët edhe fruta e, ja heq. Kurse në, në Islam, ajo është vërtet një përgjithësi shumë e madhe. Por ti ke kë? Ke Zotin e gjithësisë. Plus sa ke ndim kë, ke mënyrën se si e koncepton. Se motive është shumë rëndësishëm. Nëse ti do ta trajtosh martesën thjesht si barr, barr, barr ka për të ngjelë ajo dhe natyrisht tendenca ka për vetëm hikje. Me çfarë do bësh ti në instinkteve, çfarë tham pak posipër. Do ti shfrenosh do aty ku do ti shfrysh aty ku nuk duhet mori të shfrenuar. Kur ti e shikon martesën si diçka të lavdishme, diçka të bukur, diçka plotësuese, diçka të hishme, diçka që plotëson anën tante humane, fetare, hynore, uh, plocon anën tante pseo dhe materiale, edhe shpirtrore, edhe emocionale, do të shofën si të qkatë bukur, që ja vlen pastaj me mbartë në bisupe edhe këto përgjësi. Fmin do t'a shikor si kryes të zotit, dhurata Allah të mabnushëm, do të bëtë fmija qfar, burim kënajsije, dhe sa herë ti den nga shpija me njetin për të punu për halatën dhe fmive, ti qkonë dërmen se dhapi i madhë që të tjepa Allah të tek të ky dhe të rrisku halal me fjalë që sill tek fëmit tuaj. A nëse ti do ta shkposhësh veten, do ta shohësh fëmin thjesht si një qenie materiale, një qenie bar, pra larg Zotit dhe larg këtyre motive të larta, natyrisht me fjalë do të, të cilës me të si cop mishi. Edhe ashtu e traton njeriu që mbargun e nanës. Që mbargun e nanës. Pra ne me fjalë familjen në shumë raste, shumë raste, edhe ata që kanë fëmijë, por që nuk kanë lidhje me Zotin në botën materiale, pra shumë raste, në gjithë rastet, ëh, në gjithë shumë raste, familja është me fjalë ndërtohet edhe babën e fëmijën dorëton mbi baza materiale, edhe shkon drejt kujt, drejt shbërjes drejt dhe drejt shpërbërjes. Kemi kategorinë e dytë, pra kategoria e kujt e trive që janë kanë lidhje me Zotin. Edhe këtu kemi një lloj tendence. Inshallah nuk kthehet fenomen, një tendencë për ta vonuar. Martesë me çfarë për preteksti, pre po të bëj një shtëpi, po të krijoj kushtet, materiale, po nai makinë, po të punoj ka 4-5 vjet. Pa, pa kuptuar. Pra mbaron fakultetin, moshë 23 vjeç, ai se Ja futi 5 vjet me një fjalë punë, shkoi 28 vjet fatikisht. <gjë> ok? Dhe pa kuptu njëri ju me i fjalë, sa më shumë e vonon martesën, atë më tepër i duket i duket i duket bardh dhe aq më tepër i kthehet kompleks dhe kjo është e vërtetuar. Edhe i iriu musliman, sa më shumë e vonon martesën, aq më kompleks i kthehet, aq më tepër i kthehet në i shtohen pretendimet dhe fillon ngjec me i fjalë bëra nyje dhe gjëra çështje të më të vogla. Kthehemi ke kategoria e dytë. Kategoria e tretë që s'ka lidhje me Zotin. Natyrisht do ta trajtojnë këtë lloj forme. Dhe pa kuptuar në shumë raste, edhe në gjithë rastet kalon, nga i lidhje, në i lidhje, nga i mardhënjë, në i mardhënjë, në i mardhënjë, ti është po bunë teste, ndërkohë që motivi kërësor kush është në këtë rast, ti është shfryrja e aty në instikteve, edhe kaqë. Mi, po pa kuptu, njëri ju nuk njëri që mu njëri, pa kuptu me i fele temi, por ta shprejkë shumë në mëri banale, i del langu njëri i dëmtojtë personaliteti ti, edhe kur thotë popli i del edhe vetja qefit. Pse martesa është plëtsim? është plëtsim e ti personalitet. Momenti që martohet njëri është njëri tjetër. Ta thot pejgamberi, kush ka gjetë bashort ose bashortin e hajrit, bukur ka plotsu gjysmën e fejes, feja këtu, vlerat, vlerat madhore, personale, humane, njerëzore të tjera, se vlerat zoti për ne i ka zbrit. Bukur? Ço do të thot, pra, pastaj thot pejgamberi, le të mendoj për gjysmën tjetër. Momenti që nuk e ka kë gjysmën njeriu, pa kuptuar me fej delve ka çefit. Pra ne ulemat tona thon me fej njeriu, si më thanë, edhe momentet e fundit të si më thanë, ta kupton, kanë kanë pas dëshirë më u martu. Pse? Më u përplotsu, se njeriu s'mund të përplotsohet vetëm se në hijen e martesës. Për ndryshe, lakë këti kuadri, hynorë, madhorë, universal, një do t'a shëfë martesën, ose lidhe me gjininë, me i shëtë tjeshtë i lidhe instiktive, pa kuptu. Në shumë raste, dhe jo në gjitha rastet. Hoxë, ju përmëndë dhe shka shumë të rëndësishme, cila është lidhja me Zotin. Pra, të parit si di shka Pra, është shumë rëndësishme për të kuptuar vlerën e familjes, këtë gjë. Absolutisht. Nuk ka dhe, forma më e plotë për të kuptuar vlerën e familjes, jo vetëm vlerën e familjes, është në kuadrën e vlerën e hynorë kuadra në besimit të Zotit. Po, dhe që ishte një nga mënyrat se si e kuron Islami atë çka po ndos sot, ose atë çka na sjell sot epoka globale. Por a kemi uh, mënyrë tjetër, domethënë, më uh, disa disa forma tjera të cilat ne mundet ta kurojmë ta, pasi Islami e kuron këtë nëpërmjet shpalljeve hyjnore, duke uh, folur për vlerën e familjes, sepse ju keni folur në këtë emision për vlerën e familjes nuk na mjafton një emision pa diskutim, familja është diçka shumë e madhe, natursh. por për të trajtuar vetëm disa koncepte. Si e kuron Islami tashmë këto probleme që po hasim ne ditë e sotme. Shumë ne kemi kuadrin teorik dhe praktik. Kuadrin parimor dhe kuadrin besimor dhe kuadrin real. Në kuadrin besimor ne mësipër, e trajtuam pak më sipër, si më thënë. e lidh njeriu me Zotin, e lid njëri me botën tjetër, e lid njëri me qëllim në egzistensë. Vetëm në njëri në këty të me një fel, gjërat, le, ta të ama jemi si puna e magnetit, të cilët i apin drejtimin e duhur dhe organizimin eduër, e duhur gjithër për të rinjës njërzore. Kur njëri e lid vetëm me Zotë, e lid vetëm me qëllimin e egzistensës, që është qëllim më i lartë, më këmë si Zotë në tokë dhe adurësit ti, e lid vetëm e në botën tjetër, pra me shkullin e ndëshk Këto e në letimi ajë magneti i masë që gjithë për më njërzori i jepë mi fjatë organizimin e durë. Nën këtë kuadrë edhe familja. Këtë kuadrë edhe familja. Erdi islami edhe e ndihmoj njërzim për të ngretë nivellet më të larta të këti akti madhor që është, është letemi martesa dhe familja, duke kryuar modelet. Modelet familjare. Unë zdoat zhjatëm shumë këtë pikë, duke thejmë ka aktualiteti. Njën nga format kryesore, për mos me than forma e vetme, reale, në përmjetë cilës, le temi, njerëzia mund të ndihmoj vetën e vetë, edhe muslimat kanë shumë qka me dhonë në këtë aspekt, është kriimi i familjeve model. Dhe është mirësi e zotë gjithësis, që pa ma se uh, sado që ne si popull jemi ndikuar nga valet e ndryshme të globalizmën dhe mund të teme dhe të neoglobalizmën, sot jemi në një neoglobalizm, në një neoliberalizm, në një neopostmodernizm, neo mund të teme dhe një neopostmodernizm, se me fanë, sepse kemi zhvillime shumë të mëdha edhe në aspektin e qasjes me i fjandaj, ndaj ndaj vlerave, mënyra e vetme reale është konsolidimi i modelit familjar. Dhe muslimanët kanë mundësi me e bë, sepse edhe besimin e kanë të fortë. Garancia e vetme këtu në vlerë është besimi. Pra ne për shembull Islami, standardin kryesor për të matë nivellin e besimi kush është, është jetë arrale. Qa thot për kam besa, sërëm? Më i mirë për jush të këzoti, është më i mirë jush për familje, për i me miri juve, për, për familje ti dhe unë jam me miri për jush për familje ti. Me shkëtë këmë? Kajru kumë, kajru kumë li ehli, u anë kajru kumë li ehli. Me miri për jush është ajë që është, është, është me mirë për familje në vetë, dhe unë jam me mirë se sa ju për familje në ti. E standardi? Pra unë jam besimtar, po pra me qaj mas, njën nga standardi është të qa familje ke kryu. Mregu? Pra ne me i fekë, muslimanët kanë mundësi edhe ata që i besojnë familje, gjithë, edhe prej feve të tjera. Ma dujnë theme, edhe pra që janë ateistë, por që i bësën vlerës familjes, një nga mënyra kryesore me shptu njërzin nga shkatrimi, për shkat shkatrimi të familjes, pra një nga mënyrat kryesore për të arrujt këtë vlerë, është konsolidimi i familjes në mënyrë reale. Duke i kushtu vëmendje, konkrete, dhe duke edhe në modelet për Edhe unë sejmë edhe trive, vazhdimisht. Veqa në nato raste kur më begaton zotit duke kur orzu familje treja muslimane duke bë akt një kahu, si me thanë, shëriatik dhe uroj që këto akt një kahu edhe ligjërisht më dhe, që të marë në formë ligjore, që të mos nul. e nullë, e përmenë shpesh, u thëmë ju me këtë akt, kaq sublim, kaq që madhështorë, ka që finor, nuk po i boni ndërë vetën vetës tuj, po po i boni ndërë madhorë edhe shoqërisë. Një familje e re që, sh, që, që që kriot, burë është si puna e një dhe temi elementi që konsolidon muret e shtëpisë shoqërisë njërzore. Êshtë një tullë solide në i murë me fjalë, bukur apo si puna e atij trahut apo ati bedenit që mban me i famurin kam. Kjo është familje të shnosha. Sepse ato vetvetiu me këtë lloj akti bëjnë pjesë e dialektikës së rjetit shoqëror, ë, që si element bazë ka familjen, edhe e dyta gjë bëhen burim frymëzimi për tjerët. Cili është problemi i triut që tham pak më sipër ne sot? Një nga problemet kryesore të rivës është se e shohin familjen si barr. Mi po kur shikon të ri bashkëmoshatarët që kanë kriju familje dhe jetojnë, u njoh edhe tri që janë akoma studentë kanë kriju familje. Janë të martuar. Janë, janë duke u bogati me fëmijë. Janë studentë akoma. A ku e shef ky e bashkëmoshatar im dhe bashkëmoshatarja ime ka krijuar familje? Madje ka dhënë seriozitetin e tij edhe në formimin e kësaj familje. Madje familja jo vetëm që nuk po i pengon a në ndjekjen e stadeve akademike dhe profesionale, por përkundër asaj po bëhet frymëzim, atëherë se dhe kjo frymëzohet, se si njeriu ka nevojë për model. shumë raste, shumë trime i fjalë mjafton një model i thjesht, një modeli model i vetëm. Shoqëria që ka modele, patjetër. Edhe kthehet të... më një. Ky është mekanizmi i kryesor për ta shpëtuar sot familjen nga rrëhimi dhe unë gjë rase me një fjalë të po potencoj me të madhe vlerën madhore me cilën ne si popull na ka beqatuar Allahu mëndosh. Vazdojnë shqiptarët sot familjen ta kenë një nga vlerat madhore dhe një nga objektivat kryesor për cilët lodhen do gjejmë trimë i fjalë që lodhen me vite duke punu por të bërë një dasëm të hishme, duke, e thirë e në ve, duke e i thirë farefisin e dhe, duke i bërë dasëm të të dhe e zhurshma e dasëm. Por për më nuk karënësia e zhurma, më tepër sa karënësi një akt, a i po bënë martes, a i po martohet, a i po kryon familje, këto zhurma, të këto, leti leme një anë, bukur dhe akort jemi, e, e shak, po a i po bënë një akt, po kryon familje, a i është lodh me vite, për se sa i peshojnë me i fja që ka fitu me dirës ati triju, për shkak se a ka është lodhë në halal me i për të kryu familje përfitoron se sa i peshon ai gëzim i madh që ka futur në gzimin e në zemrën e babës e të nanës e farefit dhe motrave, edhe përfitoron se sa i peshon tek Zoti ai krijimi dhe konsolidimi modeli. a i modelit. Ai ka krijuar një familje të re. Ka shëndosh këtë shoqëri që që me me me, me model të ri. Pra këto janë modele që duhen promovuar, më thënë, fakti populli shqiptar vazhdon të ketë le të themi uh, dhe janë prevaluese nga ai modeli, më thënë, modeli që më thënë uh, që ka tendencë të bëjë. Ne do të na model ne do të na fakti që familja të shmërë shifë e se dishka shumë e rëndësishme, akoma në shëqërën tonë. A vazhdo të shifë. Me gjitha të unë do të... Dhe... dhe besoj se do shtohat akoma në më tërë kjo vëmendje, dhe rolin kryesor këtu kam për të pasë ata që realisht i besojnë familjes. Dhe ata të cilët në fakt janë model për shëqërinë. Dhe ata që janë model për shëqërinë. Po, në fakt një pytet fundet, rogj, për, të, për të konkluduar gjithë shka në këte emision, familja islame, ku që ndron kuadri i stërës që diskutova pak më siber. Unë mendoj se uh, kemi dy pika që duhet të regjim e mendin. Pika e parë është se një kontribut madhorë për të konsoliduar këtë vlerë madhore që është familja, sot në aktualitetin tonë në shëqërin shqiptare, janë për kishë këta tri muslimanë, që ndër shumë shqecime të tira që kanë që është aspekti akademik profesionasht, është edhe shqecimi i kryimi të familjes së plot, familjes së regullt, në në hije që ka që ka urnu Zoti dhe me një jetin për të shnosh vetën, bukur, për të konsolidu vetën në svetën human dhe vleror, po dhe me një jetin për të konsolidu shëqërin dhe, dhe unë jam dëshmitari vazhdushum dhe shumë për shum, i koleguet mi hoqëllar, dëshmitari vazhdushum i këtyne akteve madhore të krijimit të, të familje. Dhe për këto këtu kemi i përgëzim shumë të mafë. Tendenca e trive musliman sot është në rritje për të kryuar familje, për të shkuar dritë sëndershmes, edhe përma që e di jam koshend, për letemi sforcën e madhe që ju duhet për të përballuar modelit tjetër, modelit të ikjes nga përgjegjësia e familjes dhe për modelit të krijimit të relatave të shpejta me fjalë me karakter instiktual, material dhe dhe të shpejtë. E dyta, e dyta tërheq vëmendjen nëpërmjet përmjet këtij këti takimi, kujdes nga tendenca e vonimit të familjes apo tendenca e justifikimit, e justifikimit të, le të themi, tendencave postmoderniste dhe neoliberaliste, në përmjet islamit. Islami ka gjirat e qartë. Mosë justifikoj më me feje. Më katë e shë më katë, feje e shë feje. Liginor e shë është E drejta drejt, el halalu u el haramu u Halali është e qartë edhe harami është shë qartë. Bukur me stine ka gjenat dyshimta që shumë njëres nuk i dim, por në momentin që njëri u filon interesohet për këtë dyshimta, dhe e dyshimta e serot, se në islam nuk ka gjenat dyshimta. Pra në thotë pekamberi, nuk i din shumë për njërzë, për kush i dinit i në tjetarë, shko këtë seron. Por halal dhe haram e shë qartë. Inna Allah hadd hududun fala ta'taduha. Allahu mundu ka përcaktu kufi mos i kaloni ata. Tamam? Dhe ka përcaktu harame, pra ne mos i shkelni, ka përcaktu farze obligime, pra ne mos u hinin në, në hak. Pra ne mos e, mos e justifikojmë me fjalë haramin me, me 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 ligjore. Pra e lishme është e lishme, pa lishme është pa e pa lije. Po alhamdulillah, si më thon, tendencat e trive musliman po shkojnë drejt kujt drejt kthimit tek ajo hynorja dhe e natyshme. Uh, Normalisht, nëse ka na e vlerë madhore në aktualitetin të nësë shtakë më dhe është familja, pjesë e kësa e vlerë dhe nga kontribusit kryesor, por mos me thanë kontribusit kryesor në këtë vlerë madhore janë shqiptarët, muslimanët, duke pasur e që e në pjesa më e madhe e shoqërisë, por natyshme me fjatë të gjithë të tjiret, edhe jo muslimanët që i besojnë familjes, duke pas për asyqë të kryshterë, o katolikë, ortodoksë me i fjarë, madhe me i fjarë ka që i majnë vetën e ta, ata istë, po që i besojnë familjes edhe punojnë që i fmitet tyre me i fjall, të kryojnë, familje gjithë këta, se me sanë, janë kontribusë të drejtë për drejtë në konsolidimin e kësa vlire dhe gjithë këto grupe kështë qëqërore duhet lehetemi duhet, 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 të bashkëpunojnë fuqishëm, në mërë intensive që kjo vlirë të shëndoshet, sepse duke shëndosh këtë vlirë në shëndoshim edhe vetën tonë si uh, shëqëri. Si Por, do të jemi të kujdesshëm ndaj valës së vazhdueshme, tendencës së vazhdueshme të globalizmit, dhe tham pak më të që globalizmi jo i gjithë është sherr dhe e keqe, por këtë pjesë ka brenda, duhet me fjalë me vëmendje, duke qenë shumë vigjilent, ti rezistojmë si më thon, po jo vetëm duke e refuzuar, por duke krijuar modele që na japin akoma më tepër forcë për të qëndruar në rrugën e të vlefshmes dhe të ndershmes. Eh, Hoxh, unë të falenderoj për gjithë që përsoha në Edhe ju falenderit, sukses. Ndore mi që nuk mbetet gjithjetëve se të them dhe të jure ftoj të reflektojmë rreth atyre që Hoxha përmendi në këtë emision ishin disa koncepte mjaftë rëndësishme që i duan. Shumë njerëz sot të kuptojnë dhe atyre të cilët janë në krijmën e, familja, po atat cilet, e një familje apo ata të cilët kanë krijuar një familje, ata që duan ta krijojnë një familje, duke shpresuar se keni përfituar sa më shumë nga ky emision. Unë ju falenderoj që më ndohet që të, dhe ju le të takim herën tjetër me një tjetër temë dhe me një tjetër të tuar. Dhe atëherë, urojtë e kalonë në sambu.